Mëngjesi shikues të ekranit të Channel One, mirëserdhët edhe në këtë ditë të sotme në Info Morning. Sigurisht do të jemi së bashku për rreth 50 minuta transmetimi të drejtë, por sjell në vëmendjen tuaj fillimisht parashikimin e motit për ditën e sotme për dijuar më pas me ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor me një pasqyrim të detajuar të shtypit të ditës, por pastaj edhe në pjesën e dytë me materiale investigative dhe vëzhguese të përgatitura nga Departamenti Informacionit. Për ta përmbyllur kështu me rubrikën e kalendarit historik, një rubrikë e cila vjen çdo ditë nga hëna në të shtunë në Info Morning, është dedikuar ngjarjeve më të rëndësishme historike, të cilat padyshim kanë një rëndësi të jashtëzakonshme dhe kanë shënuar kthesa të rëndësishme historike, kanë shënuar gjithashtu edhe revolucione në mirëqenien ekonomike, politike dhe sociale të vendeve të ndryshme të botës, përfshi këtu edhe Shqipërinë. Ndalemi gjithashtu edhe tek personazhe të rëndësishëm, të cilët kanë kontribuar në një mënyrë të jashtëzakonshme dhe cilësore duke u kthyer në një shembull kështu për të ndjekur. Por përpara se ti shpalosim të gjitha këto materiale me radh, ne do të ndalemi fillimisht tek parashikimi i motit, ashtu si në fakt ashtu sikurse kishim publikuar më herët edhe meteorologët. Sot në orët e para të mëngjesit kanë rinisur edhe rreshtje të dhëndura të shiut, shpresojmë që të kenë sa më pak pasoja në zonat e përmbytura dhe që banorët sigurisht jenë të vëmendshëm karşı çdo lloj situate, por edhe strukturat e shtetërore, shtabi emergjencave sigurisht që është në krye të detyrës dhe po ndjek nga afër të gjithë banorët, evakuimet e tyre, gjendjen e banesave, të bagtive dhe të bizneseve. Ne do të shohim ndryshimet që kanë ndodhur për ditën e sotme dhe do të rikthehemi sërish së bashku në studio. Të tjera ndryshime do t'je në të radhës ato të kursit të këmbimit valutor. Siglën e shtypit të ditës, jemi rikthyer së bashku në studio për të ndalur edhe në pasqyrimin e tij. Do të nisim si gjithnjë me gazetën Sheku, dhe e cila sot vjen me kryeartikull zgjidhet guvernatori i ri. Votimi, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike miratojnë me 105 vota Genti Sejkun 6 muaj pas largimit të Fullanit. Profili, kush është ekonomisti i dekretuar nga Nishani që u votua si figur konsensuale, ish këshilltari ekonomik i Mojsiut Zef Preçi. Shpresojmë që Sejko të na rikthej besimin tek Banka e Shqipërisë. Lexoni në faqen 15. Nëna e Sokol Fekës, më ktheni trupin e djalit, apeli i pëmbes Fekës për të sjellë në Shqipëri trupin e pajet, të majorit që u rrëzua me helikopter në Spanjë, rrëfimi për medaljet e të birit dhe si e mori vesh lajmin tragjik, ndalohen edhe dy ushtarak të tjerë. Vjen
shkrim në brëndësi të kësaj gazete. Vlor, Gjermeni qira për 2 vite për banorët e Transbalkanike në faqen 14, Tiran tenton të arratiset nga burgu i Vaçarit, kapet vetëm pas 3 km në faqen 12. Ky nuk është opozitarizëm. Elbasan blokohen 26 kg eksploziv dhe 150 kapsola, arrestohen 6 persona. Më në brëndësi, Durrës, Agronduka frenohet nga Partia Demokratike mbështes kandidatin që zgjedh opozita në faqen 11. Mira Brahimi e vërteta shkarkimeve të shkolla Dhora Leka në faqen 16. Përmbytjet, emergjenca zbulohen vjedhjet e Berishës në faqen 4 deri në faqen 7. Disa rgjiti, presidenti do të miratoj si ambasador në Vatikan në faqen 10. Dhe këtu mbyllim titujt kryesor të gazetës Shekulli për këtë ditë të sotme për të ndalur tek një tjetër e përditshme. Dhe në fakt do të zhvendosemi tek Gazeta Radhës, ajo është koha jonë në cilën do të keni mundësin edhe të lexoni. Droga, sherrë dhe përmbytje është ky kryeartikull i gazetës Koha Jonë, në ndryshim nga votimi për zgjedhjen e guvernatorit Genti Sejko, Bajram Muçaj, njeriu që bëri epokë financiare në Shqipëri. Banka e Shqipërisë, marrëveshja PDPS, Genti Sejko zgjidhet guvernator në faqen 4. Përmbytjet, Nishani, mjaft me politikë, duhet solidaritet, Rama do kompensojmë dëmet, fermerët u kanë bankave 27 milion euro kredi. Takimet, Shqipëri-Serbi, projekt për koridorin Tiran-Nish, Elbasan, zbulohet baza e përgatitjes së eksplozivëve 6 në pranga. Vlor, mbyllnin në dosjen e aksidenteve, arrestojnë 2 policë në faqen 9. Kriteret, rregullat e reja për koncensionet në faqen 7, fejton deputeti pagoj, Greqi pas festës fillojnë negociatat, a duhet të besoj më tek politika në forum në brëndësi të gazetës Koha Jonë. Seanca, akuzat ashpra në Kovon, Berisha replika me Tahirin, majorin në trafikun e drogës, arrestohen 2 oficer, fruti i bananes edhe një alat kundër akneve, profitimet shëndetësore nga konsumimi verës së kuqe në faqen 12 dhe 13. Janë këto shkrimet të cilat ju do të keni mundësi të lexoni në brëndësi të gazetës Koha Jonë, pasi këtu mbyllim edhe titujt kryesor të saj dhe bëhemi gati pa dyshim për të zhvendosur tek organi lëvizje socialiste për integrim. Është e radhës gazeta Integrimi në cilën do të keni mundësi të lexoni. Pas përmbytjeve masat, panariti kompensim të plot për blegtorët që u janë mbytur bagtit, kryeministri dhe ministri bujqësisë, inspektim në zonat e përmbytura në Vlorë dhe në Fier. Lexoni në faqen 4 dhe 5. Prezantohet projekti shërbimeve mjedisore, ministri mjedisit Lefter Koka pohon, pyet në gjendje të rëndë, ky projekt është vendimtar për ndryshimin. Prefekti Qarku Gjirokastër, Zamira Rami, bashkë me pushtetin lokal, të koordinuar për të eliminuar dëmet në faqen 5. Takimi i dytë i grupeve të përbashkëta me Bashkimin Evropian për monitorimin e 5 prioriteteve. Ministra e Integrimit Klajda Gjosha do të përditësojmë kërkesat në fokus zbatimi ligjeve në faqen 5. Seanca radhës në parlament, miratohen dekretet dhe marrëveshje të rëndësishme. Në faqen 23 zgjidhet me konsensus guvernatori i ri i Bankës së Shqipërisë Genti Sejko. Komend, Greqi pas festës fillojnë edhe negociatat në faqen 11. Mbyllin këtu edhe titujt kryesor të gazetës Integrimi për të kaluar në këto momente tek një tjetër e përditshme dhe për të parë edhe të tjerë kryeartikuj të rëndësishëm. Është e radhës gazeta Mapo e cila vjen sot me titull kryesor, trafiku i drogës, dyshimet për seminarin në Spanjë, ndalohen 2 koleg të pilotit Feka. Një javë pas vdekjes së pilotit Sokol Feka, teksa pilotonte një helikopter mashash në Spanjë, Ministria e Mbrojtjes depozitoi një kallëzim penal në prokurori pa persona të arrestuar. Ndalimi i një majori dhe një kapiteni në bazën helikopterve dhe në Farc është kryer për shkelje të disiplinës ushtarake dhe se dyshohet për lidhje me pilotin e vdekur. Një seminar në Spanjë ku ka qenë i pranishëm të 3 arsye dyshimeve, por burime nga prokuroria thonë se Ministria e Mbrojtjes nuk ka sjell prova. Lexoni në faqen 7. Dëmshpërblimi ishte për ndjekurit gati kësti 4 prej 10.5 milion lekësh. Instituti i të përndjekurve politik u ka kërkuar dje të gjithë të persekutuarve politik të dënuar me eqe lirie të paraqesin dokumentat për të përfituar nga kësti 4. Si dokumentacion duhet të paraqesim një certifikat dhe një numër llogarie në faqen 6. Në rubrikën afër dhe largë, rruga e Kosovarëve drejt azilit në
Bashkimin Europian në faqen 2. Partia Demokratike të shpallë gjendja emergjencës, Tahiri lat 570 dollar rezerv. Paloka, pse nuk e shpallë gjendjen e emergjencës, sepse nuk do të paguaj dëmet, sepse me ligj është ku shpallë gjendjen e emergjencës, dëm shpërblen të përmbyturit, kështu ai nuk do t'u jap as 50%, ai nuk do t'u jap as një kacidhe. Dhe ka qenë kjo deklarata e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, gjatë seancës së djeshme parlamentare. Seiko, guvernator konsensual, zgjidhet me 105 vota, ngërçën nga Bujar Kapexhiu, po dëmsh problem të përmbytur. Në opinion dhe editorial, shpagimin për atë çfarë kemi bërë natyrës, po mjekët kushim mbron edhe dobija përmbytjeve një leksion në kantian. Berlinale, burneshat në 10 filmat më të pritur të festivalit, në faqen 15, situata prenqi rrezik tek argjinatura e Nartos, zonat më të prekura nga vërshimi, ndërmjetësimi një hallë me rëndësi për zgjidhjen e mosmarrveshjeve. Dhe me zhvillimet më të rëndësishme dhe konferencat e mbajtura gjatë ditës së djeshme të pasqyruara kështu në këtë ditë sotme në titujt kryesor të gazetës MAPO, ne mbyllim këtu edhe krye artikujt e kësaj të përditshme dhe këndvështrimet e saj mbi zhvillimet nga politika, ekonomia e sociale në vend për të zhvendosur në këto momente tek një tjetër gazete për të parë padyshim të tjerë titujt të rëndësishëm, por edhe të tjera problematika të risjella si një moment reflektimi. Do t'jemi është gazeta shqiptare radhës në cilën do të lexoni feka zbulohen dy oficerë në pranga ushtria dyshimi lidhje me majorin që ra me drogë në spaj. Major Hamit Koxha dhe kapiten Vladimir Ademi u kapën nga policia ushtarake për thyrje disipline. Ndalohet edhe Niko Z. Cani, si bëhet privatizimi i trualit shtetëror, përmbytjet në kuvend Ruçi, qeveria Rama i dëmsh problem. Konsensus në kuvend, Genseiko miratohet guvernator me 105 vota, replika e ditës me zemër në dorë e mendje të hapur, bllokohen 35 ton ushqime të skaduara pranga dy vëllezërve. Nishani më ka dekoruar, nuk më refuzon si ambasador, propozimi vizazhitit në Vatikan, shkrimtari të hënën dal në komision me Ramën dhe Berishën, relata të shkëlqyra. Grida Dume nuk kandidoi për Tiranën, sekretare marrëdhënieve me publikun nga Elbasani, Partia Demokratike shpreste qytetarët, por shpresoj të kemi shumë kandidate femra në zgjedhjet lokale. Vjen ky shkrim në faqen 8 të kësaj gazete dhe mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës shqiptare për të kaluar tek Rilindja Demokratike, në të cilën do të gjeni revolta e banorëve, Ramën e përzën me sharje, është ky kryeartikulli gazetës Rilindja Demokratike, Rama të përmbyturve ka edhe më keq. I fyer nga ky qëndrim i kreut të qeverisë, banori ka reaguar gjithashtu ashpër duke i thënë shpreje të cilat realisht kanë gjallur edhe reagimin e medias. Basha, zgjohova i medet dhe jepu njerëz vendimën, Paloka, Rama të mos shihet, por të jap llogari. Policia terror në shkollë arreston Eminorenin. Reagim banorët, s'na dhan asgjë, ushqimet po i ndajnë si ai dutët në faqen 8. Pranoni të zbardhim tabulate telefonike të 10 viteve, sfida e Berishës për Ramën dhe Tahirin, revolta, studentët rrethojnë kuvendin jo draftit të qeverisë. Elbasanit i shkatërrohen vlerat e parikthyeshme në faqen 11. Gruaja shtatzën nuk na është dhënë asnjë ndihmë. Konsulli italian denoncon grabitjen e Shqipërisë. Dhe këtu mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës Rilindja Demokratike, Amerika pyetet në NATO për drogën e ushtrisë, është ky shkrimi fundit i pasqyruar sigurisht në faqen e parë të kësaj gazete, pasi ju në brëndësi do të keni mundësinë të lexoni edhe të tjera shkrime nga ngjarje të ndryshme nga vendi, rajoni e bota. E radhës do të jetë shqiptarja.com në cilën do të lexoni. Zbulohen emrat në pranga dy shok të pilotit Sokol Feka Shiu dhe policia ushtarake çoi në prokurori dy teknikët e helikopterëve, major Haki Koxha e kapiten Vladimir Ademi akuzohen se kishin djeni për udhtimin e pilotit drejt Spanjës, lexoni në faqen 7. Konflikti, hecet hedhin në gjyqë erën për çmimin e energjisë në faqen 6, Europa, droga, tre shtete godasin trafikantë shqiptar, vendimi i përdorin logon dhe fiton gjyqin, prezantimi biznesmenet italian në Tiranë, çelët Expo Sud Italia.
speciale kapitulli i Italisë, misteret e masakrës të Korçës në 43-shin. Satirë politike, një shtet pa rezerva në mëshirë të Zotit, vështirësi për reformën në drejtësi, e bukura e dheut në faqen 15, kuvendi për mbytjen në jug kthejnë gjuhën ashpër në parlament, Genseku zgjidhet me votim konsensual, guvernatori Bankës të Shqipërisë, qeveria dëmet do të dëmshpërblehen 100%, dhe me premtimin se qeveria do të dëmshpërblehi dëmet, ne mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës shqiptarja.com për të kaluar në këto momente tek një tjetër e përditshme. Në fakt do të ndalemi tek gazeta Radhës, është Tirana Observer, në cilën do të lexoni. Trafiku i drogës, ndalohen dy oficerë të lidhur me pilotin Feka, ushtarakët kanë pasur dieni për udhëtimin e Fekës në Spanjë, dyshohet për bashkëpunim. Si gazetarët e huaj ndiqeshin nga sigurimi i shtetit dhe porositë Enver Hoxhës, Skifter Këlliçi, disa rrëfenja për gazetarët perëndimor që vizitoni Shqiprin. Sot një vjetor i vdekjes, Vasli Haliti, disa kujtime me Vaçezelën, parlament, opozita, kompensim 100% për dëmet, mazhuranca nuk dëmshpërblyhet Shkodrën. Genti Seko bashkon PS-n dhe PD-n, zgjidhet guvernatori Bankës së Shqipërisë me 105 vota. Profil, kush është drejtues i ri Bankës së Shqipërisë? Opinion i ket masive nga Kosova, pse? Kush doli palagur nga përmbytjet? Historia dhe përditshmëria në botën e pasur fëminore në faqe 11. Opinion si duhet të jetë marrëdhëniet mësues në nxënës. Parlament, opozita, kompensim 100% për dëmet, mazhuranca nuk dëmshpërblyhet Shkodrën. Shkarkohet denoncuesi i drejtoreshës, u veshin nxënësve bluza me portretin e tij. Vlorë, në pranga dy punonjës policie nuk referonin aksidentet në faqen 8. Disa veprime të thjeshta kundër plakjes së lëkurës ja pe zakone që ju krijojnë rrudha në fytyrë në faqen 20 të gazetës Tirana Observer, dhe mbyllim këtu edhe titujt kryesor të kësaj të përditshme për të vijuar në këto momente tek gazeta Radhës, është zëri i popullit në cilën do të lexoni. Kompensim të plot fermerve për çdo humbje në Bagti. Ruçi, gjithë kabineti qeveritar në teren pranë qytetarëve në zonat e përmbytura. Tahiri, shteti në gatishmëri të plot për të përballur pastojat e fatkeqësive natyrore. Peleshi, prioritet shpëtimi i jetës së njerëzve dhe pasurisë së banorëve të përmbytur. Normalizohet situata, rikthehet energjia në zonat e përmbytura, nis gjeposja e Bagtive të ngordur dhe dezinfektimi i zonës. Rasti Feka, ministre mbrojtjes, ridimensionim i rregullores për forcat armatosura, ndalon dy ushtarak të forcave të cilët dyshohet se kanë bashkëpunuar me Major Fekën, Gjermeni me banorët që preken nga projekti Transbalkanikes, 2 vjet qëra për pronarët që janë skualifikuar nga procesi legalizimit. Ameta i takon homologen serbe, projekte të përbashta rajonale, opinion toka pasuria më e madhe kombëtare. Gjosha do përditsojmë urdhërrëfyesin me masa të reja, ndërsa tek zëri ndryshe do të mund të lexoni historikën nga Vaçezelës, gjallëron dhe jeton ende. Nga shëndetësia, ushqimet që mbajnë nën kontrol hipertensionin, urtri stomakut, shkaqe dhe trajtimi, ilaçi natural për 6 lloje problemesh, për bërësit e nevojshëm për zemër të shëndetshme dhe kura popullore për diabetin. Janë këto disa nga shkrimet kushtuar tërësisht kujdesit shëndetësor, një rubrikë e cila në fakt nuk mungon për asnjë ditë të vitit në gazetën Zëri i Popullit. Ndërkaq, ne në këto momente do të kalojmë tek një tjetër e përditshme, do të jemi me gazetën e Radhës, është Shqip, në cilën do të lexoni ushtarak të tjerë në trafik droge. Denoncimi i Shiut dhe dosja prej 100 faqesh e Ministrisë së Mbrojtjes për prokurorët të dyshuarit udhëtuan me majorin Sokol Feka jashtë vendit, arrestohet një major dhe një kapiten në regjimentin e helikopterëve të Farkës. Emërimi Genti Seko bashkon PS dhe PD me 105 vota për guvernator. Kurbalta Sërsimjalta në faqe 9. Harta nuk mund të jetë pengesë për Partinë Demokratike, dikush të kurdis orën e solidaritetit njerëzor. Tregu tenderi energjisë se ministria nuk ka ligj për rastet emergjente. Dëmshpërblimet për 10 vjet përmbytje, qeveria do të akordojë fonde edhe për Shkodrën. Jeta me frikë në ndigën e rezervuarit
Manskuris në faqen 6, Gjukata Tiranës 8-10 burg për një vrasje në faqen po 6. Pulohet laboratori i ushqimeve të skaduara, dy vëllezër në pranga riciklonin tonelata duke u falsifikuar datat. E sëmura me zemër kurohet për zorën gjen vdekje në faqen 15, familia nga prenja si bën padi për spitalin e Librazhdit. Nga futbolli, java e sfidave të mëdha në kategorinë superiore lexoni në faqen 22. Në suplementin ndryshe, libri, Guduinu tregon italianëve komplotin e baklavas, studimet përse duhet të dashuroheni me një lexues në faqen 18, rusisht shpenzimet pa frej të Putinit për armatimin në faqen 18, dhe mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës Shqipë për ditën e sotme, për të zhvendosur tek të tjera të përdiqme në fakt dhe do të ndalemi tek gazeta Tema, në cilën do të lexoni, arrestohen edhe dy bashkëpunëtorët e dyshuar të majorit Feka, i cili transportonte drogë nga Maroku në Spanjë. Trafiku i drogës është i bashkëqëruar ky shkrim dhe me foton që ju e shikoni kur Major Feka pra ka qenë në krye të detyrës, po kështu edhe një foto nga jeta e tij private dhe familjare. Shpëtimi i Greqisë tani është në rrezik, Banka Qendrore Europiane mbyll rubinetin në faqen 13. Në antena brenda familjes, Kunati zbulon përse jari nuk e dekretoi visarin ambasador, debati Rama mbron edhe Berishën në Vlorë. Në editorial nga Mirobaze, teprimi me paragjykime të mjek qeveri në faqen 8, Albin Kurti, dy rrugët autobuzit në Republikën e Pakicës. Saci dhe Thaci dhe vështruesi pasiv Mustafa në faqen 9. ISIS do të krijojë Ballkanistanin, denoncimi shokues, ISIS kuqëzon dhe varros të gjallë fëmijët. Ballkani është objektivi i rëndë dhe i rëndësishëm pa dyshimi militant dhe islamik të ISIS, kjo pohohet nga disa ekspert duke u bazuar në shumë element. Shqipëria përmbytet tregtarët e energjisë pasurore, rreshtjet e ditëve të fundit kanë krijuar një situatë dramatike në zonat jugore të Shqipërisë pasi vërshimi ujrave të lumenjve ka detyruar qindra familje të braktisin shtëpitë e tyre të përmbytura. Lexoni në faqen 11. Debatet e ashpra mes deputetëve, replikat e plota, Berisha degradon, kalon në sharje fyrje ndaj Tahirit, Jeru Gaç më dil për para në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema. Dhe këtu mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës Tema, në cilën do të keni mundësi në telezoni. Ndërsa në gazetën Telegraf vjen me kryeartikull, kryeministri njofton 45 ditë para, ministri kujtohet 2 ditë pas të përmbytjeve. Më 20 orë 2014, sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë Angel Agaçi i ka përcjell ministrit të brendshëm Tahiri planin e masave të miratuara nga Edi Rama për përgatitjen dhe parandalimin e situatave emergjente që mund të krijohen si pasojë e përmbytjeve në jug të vendit. Prefektura dhe drejtuesit lokal përgjegjës për neglizhencën, një shkresat e tyre, si që shikoni edhe në faqen e parë të kësaj gazete. Ndërkaq, ne kalojmë tek të tjera shkrime. Nisin denoncimet nga 2100 kafshë të mbytura gjenden vetëm 153, flitet se pjesa tjetër ka përfunduar për salam në faqen 23. Zëvendës ministri bujqësisë Jan Babi për mbytjet këshilla për bujqësit, bagtitë ngordra dhe përballimi situatës. Dy oficerë të arrestuar dhe 6 të liruar, dysohet se janë implikuar në rrjetin ndërkombëtar të drogës. Intervista Besnik Baraj, nëse PSO dhe LSI nuk dalin me kandidatura të përbashkëta në zgjedhjet vendore, do përsëritet 2005. Premtimet dhe pse politika duhet të japë parlamentit një profil qytetar. Sociale në Telegraf, llogaritjet e pensionit të ri të minatorëve pas 1 janarit, fusha e maliqit po kthehet në kënetën e dikurshme në faqen 6 dhe 16. Rrëfimi i trunditës e Xhevit Ormënajt ju tregoi luftën e Vlorës, takimin e Mukjes, Remzie Gjebren dhe luftën antifashiste. Aratisja e babait me dy vëllezër dhe takim me Solotësh pas 48 vitesh. Në opinion dhe koment, KLSH-r dhe reformimi laboratorit doganor në faqen 8, Kosova një geto në zemër të Europës, etika e policit të shtetit. Mozaik dhe aktualitet, Fatos Puto, 70 vjetori i ditëlindjes Radio Gjirokastrës, Andrea Petromilo, biznesi vogël në shpatën e Demankut. Me këto shkrimin e mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës Telegrafe, ndërkaq bëhemi gati për të kaluar tek të tjera gazeta.
është e radhës e përditshmja standard në cilën do të lexoni përmbytjet në jugë zbresin në kuvend 11-or maraton. Debatet, akuzat dhe replikat mes PD dhe PS Rama trashëguan një situatë cop-cop, Basha nuk të lëm të tallesh me fatkeqësi në faqen 24. Vendimi, kush mund të përfitoj kredit të buta dhe banesa sociale? Votimi në kuvend, Genseko, guvernatori i ri i Bankës së Shqipërisë. Reforma në drejtësi, mazhuranca rrëzon propozimet e PD-s, jo bashkëkryesimit të komisionit. Dokumenti i ri fiskal, politika e shtrëngimit buxhetor, zgjasin deri në 2018-ën, UFSH, farmacistët që janë miratuar certifikatat. Operacioni ndalet trafiku me Shqipërinë, kapen 51 kg heroin në aeroportin e Stambollit. Urdhri, arrestojnë dy ushtarak, dyshohet si bashkëpunëtor të majorit Sokol Feka, tragjedia në Vlorë, prokuroria zbardh dosjen për dy efektivë, zhbllokuan 7 automjete të përfshira në aksident. Deklarimi i UFSH-s Librat e Shit, blerje siqe të fati datës 5. Bilet, kush po pret kokat e profesorve në faqen 11 nga profesor doktor Artan Fuga. Në gol, kapiteni legendari Milanit Franco Baresi, gati projekti për stadiumin e Vlorës. Do të mund të lexoni këtë shkrim në suplementin 13 dhe 17 të kësaj gazete. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme së standard për të ndalur te gazeta radhës është 55, në cilën do të keni mundësin të gjeni këtë shkrime. Rama ikën nga parlamenti e përzën nga Vlora, Arratisja nga përballja me opozitën dhe deputetët ka sjell përfitime e kryeministit Rama, i cili u përball në Vlorë me një përzënje të mirëfillt. Ai mbërriti në brigjet e Vlorës me pamjen e një antari të byros politike, por iku i tmerruar duke u akuzuar të nga të përmbyturit si të alkolizuar, të politizuar dhe mos mirënjohës. Presidenti i Republikës viziton fshatrat e përmbytura në Fire, Vlorë, Bujar Nishani. Solidariteti kryesor fillon me institucione shtetërore, strukturat janë në gatishmëri të plotë për të ndihmuar banorët. Basha Vajmedeti pozon para kamerave dhe me fjalor të turpshëm fajson popullin dhe opozitën. Fakti, një kryeminist që i ndau shqiptarët në të nënës dhe në të njerë kësu përzu si një kryeminist i përmjerë dhe i pa dëshiruar. Thogu ma sa i mirë të hiri, dërguam qadra për sterimin e banorve, por se di ku ngritën. Basha, hetim tabulateve telefonike të Ramës dhe të hirit janë të lidhur me krimin. Vjojmë më teme, kuvëndi zgjedh me 105 vota pro, Genseku, guvernator të ri të Bankës së Shqipërisë, Hollywoodi si çfarë ka mbrapa videos së terrorit, raporti eksperteve shkencor Putini ka pak autizëm, lule për lule, një antalogji gjithë përfshirës e letërsisë shqipe për fëmijë. Para lajmërimit, nëse nuk zgjidhet ky problem, do marrin vendime ekstreme. Banorët e lagjës kushtrimit të Vlorës protestojnë para parlamentit dhe mbyllin këtu edhe titujt kryesor të kësaj gazete për të ndalur padyshim në të përditshmet tona dedikuar sportit. Do të nisim me gazetën Gol për dhjuar më pas edhe me të tjera të përditshme, në cilën do të lexoni eliminatorët Euro 2017, Shqipëri U21 në grupin e 4. Kombëtarja shqiptare, cila drejtohet nga Skënder Gega, u shortua me grupin 4, ku do të gjejë disa skuadra të njohura për të. Partizani nis përgatitjet për kryendeshjen e javës, lista e luksit, kampionët që do të tërhiqen në 2015. Në ardhmja Rudi Gracias tek Verde Kuq nuk është më e sigurt. Federata e Kosovës aplikon për antarësimin në FIBA. Të punosh 3.326 vjetë që të fitosh sa Ronaldo, të fitosh sa Cristiano Ronaldo, kjo është loja e re që propozon faqja britanike BBC dhe lexoni në faqen 2. Mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës Gol për të kaluar në këto momente tek një tjetër gazetë, është e radhës Sporti Express, në cilën do të lexoni. Superliga në Reze X është ky kryeartikulli i kësaj gazete, numrat, minutat, protagonistët me detaje më pikante të kampionatit deri më tani. Page, kur goli i tij do të thotë fitore, Buljan sfidon dy portierët Haliti e Shej, gjysmore gjyq Muka dhe Magani shkundin skuadrën pas ndalesës. Idrizi kundër Rrymës e Lozhe Flamurtari, më mërziti barazimi. Kuksi rekordmeni Kuksian Haliti, Jamesin do të ndalun. Partizani stadiumit të kuq duan vetëm Elbasan Arenën. Skënderbeu Josa, Partizani rivali fort, duhet qetësi. Volejbol për femra, Barleti volej e nis me trofe e rëmben kupën. Tifozeri të Vllaznia u druhet të trazirave në sfidën me Tiranë, në Inter të gjithë kundër Ronakios, Zaneti jam për krati, Robben mjaftë më, se duroj do të gjendje tek Bayerni,
Sanchez bën sherr me Kazotën gati largimi nga Arsenali. Mojes, kur erdha tek United, i gjeta të gjithë në mbi pesh. Destro e Paleta, zgjodhëm një klub me histori, do të ngrihemi shumë shpejt dhe këtu mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës Sporti Express për ditën e sotme. Për të vijuar me gazetën Sporti Plus, do t'jetë kjo edhe përdishmja për mbyllës e saj takon pjesës pasqyrimit të shtypit të ditës, në cilën do t'lexoni Cristiano Ronaldo mbush 30 vjeç, legjenda vazhdon. Italia, Allegri blindon Juven, mbrojtja më e mirë se Europa. Gjermani, Jurgen Klopp, unë nuk të riqem nga Dortmund. Angli, Rodgers pranon Steven Gerrard, fantastik në derbi. Veriore të luaj në një copës titulli, kur bina si kliria vdekje me kryesuesit, analiza për të mos zhgënjur si me Apollonin, lë pas laqin me rëndësi ka Skënderbeu, vllaznia në dorë të horrave dhe tajdut, vendimat ergo genike ose dopingu i lejuar, Kerim Abdullah Jabbar, legjenda realizon 38.000 pik, Ada nuk pagua në FSHF, rezikon për jashtimin nga kampionati. Portieri Kotori jemi Dinamo, triumfojmë edhe me të rinjt, do të keni mundësi të lexoni këtë shkrim në brëndësi të gazetës sportive dhe në faqen 9 të saj. Ndërka që ne këtu kemi përfunduar edhe titujt kryesor të sportistëve tona për këtë ditë të sotme dhe do të shkëputemi vetëm për pak çaste publicitet për të rithyer sërish bashku e për të ndalur në të tjera materiale investigative, por edhe në situatën më të fundit në jug të vendit. Shikues të InfoMorning, jemi rikthyer sërish së bashku në studio për të ndalur në një material dhe në dosjen investigative të përgatitur nga gazetari Elio Laze dhe skandalin ndotjes së kompanisë Armu në fakt po tregon gjithnjë më shumë përgjegjësinë e ministrit Damian Gjiknuri në këtë krim mjedisor. Inspektorati Qendror Teknik ka nxjerrë në pa përgjegjshmërinë e ministrit që adreson mediat në institucionet e gabuara për skandalet. Ministri Damian Gjiknuri ka mashtruar publikisht jo vetëm televizionin Channel One, por edhe qytetarët shqiptar. I pyetur për krimin mjedisor dhe njerëzor që po i ndodh banorve për shkak të rafinerisë Armo, në linjë telefonike me televizionin ton, ministri Gjiknuri deklaroi: "Kri shkojnë te QT-ja, te inspektorati qendror teknik, po e qisin situatën shumë mirë, po shkojnë kryen këtë." Bashkë me ministrin është dhe këshilltari i tij Dardan Malaj, i cili duke mashtruar deklaroi me përgjegjësi të plot. Në këtë kushte televizioni Channel One nuk u ndal. Ndjeja për të marrë një përgjigje për masakrën që po shkakton kompania Armo vijoi edhe sot, por këtë herë aty ku tha ministri, në ambientet e inspektoriatit qendror teknik. Por aty zbuluam që ministri na mashtroi jo vetëm ne dhe shikuesit tan, por edhe banorët që po vdesin për ditë në atë zonë. Tere ne jemi inspektorati qendror teknik, përgjigjemi për certifikimin e produkteve që dalin nga rafinerit dhe në rastin specifik nga Armo, gjithashtu certifikojmë dhe anën teknike të subjekteve. Për pjesët e tjera, inspektorati nuk është përgjegjës. Për pjesët e tjera, inspektorati nuk është përgjegjës. Inspektorati nuk është përgjegjës. Pra, inspektorati qendror teknik kontrollon vetëm cilësinë e produktit prodhuar dhe jo se çfarë po ndodh me jetën e banorëve. Ndërkohë që ministri deklaroi të kundërtën. Këmbguli të shkonin në IQT sepse atje do të merrnim një përgjigje. Por ky institucion ligjërisht nuk mban asnjë përgjegjësi për problemet e ngritura. Ndërkohë që situata në Vëngjari vazhdon të jetë dramatike, kompania nga Azerbajxhani që ka armën në administrim hesht, ministri Gjiknuri mashtron dhe qytetari është pasi lloj përkraje. Rikthehemi në zhvillimet nga politika. Parlamenti u përfshin nga debate lidhur me përmbytjet në zonën e jugut, duke zhvendosur kështu edhe rendin e ditës. Disa ministra të kabinetit qeveritar paraqitën disa nga masat e marra, ndërsa opozita kërkoi edhe shpalljen e gjendjes së emergjencës. Përmbytjet në jug të vendit kanë sjellë debate të forta mes grupeve parlamentare në sallën e kuvendit. Ndërsa ministrat kanë prezantuar masat e marra në ndim të banorve, opozita ka kërkuar shpalljen e gjendjes së emergjencës me qëllim dëmshpërblimin e banorve të zonave të përmbytura. Dalja e lumenjve
nga shtrati në jug të vendit ka shkaktuar përmbytje për masa të gjëra, por cilat as na gjetën të papërgatitur dhe as lejuam të kishte pasoja fatale për jetët e njerëzve. Unë shpresoj që të jetë thjesht një lapsus nga ana e juaj, zoti kryeministër, sepse minimalisht duhet ta dini që asnjë donator nuk jep fonde nëse ju nuk shpallni gjendjen e jashtëzakonshme të emergjencës. Sepse për çfarë duhet të sjellin në fakt paratë e taksapaguesve të tyre këta donator, nëse këtu nuk ka asgjë të rëndë dhe emergjente. Ndaj i kërkoj kryeministri të shpallë më njëherë gjendjen e jashtëzakonshme, të ngrejë komitetin ndërministror e të vihet vetë në krye të tij. Se ç'bëri qeveria që shqiptarët e refuzua në 23 qershor, e kemi të qartë. Se çka bërë qeveria e tanishme pikrish për këtë fatkejsi natyrore, ende nuk e dim të gjithën. Jam e bindur që qeveria do t'i përmbajt angazhimit për të bërë dëm shpërblimet. Sot e kësaj dite, banorët e Shkodrës nuk kanë marë as një centim dëm shpërblim nga ish qeveria. Gënjeshtra dhe mashtrimi ka fytyrën e këtij. Ka fytyrën e këtij sepse këtu në këtë sallë sapo e sfiduam dhe i tham, duhet në bazë ligjit të shpallësh gjendjen e emergjencës, të emergjencës civile, dhe nuk e shpallin gjendjen e emergjencës me të vetme në arsye sepse nuk duan t'ju dëmshpërblejnë. S'pari njëherë mësoj ta mam termin, se ke qenë dhe zëvendës ministri i brendshëm, dhe unë nuk di në ke bërë ndonjë punë, t'hapësh ndonjëherë ligjin dhe të kuptosh se çfarë bëhet me kuadrin ligjor lidhur me emergjencat. Por ne nuk preferojmë në kushtet kur asnjë njësi e vetme vendore, bashki, komun, nuk ishte paralizuar. Referuar bilancave zyrtare në zonat e përmbytura rezultojnë 17.000 hektar tokë në Nuisi dhe mbi 500 familje të evakuara. Përmbytjet në jug të vendit kanë ngritur një tjetër shqetësim tek autoritetet, atë të epidemisë. Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me atë të bujqësisë do të nisin dezinfektimin e zonave të përmbytura dhe groposjen e bagtive të ngordhura. Ndërkohë që autoriteti i kontrollit të ushqimit është bërë pjesë e postbloqeve të ngritura nga policia e shtetit duke kontrolluar çdo automjet që del nga zonat e përmbytura dhe që mund të transportojë kafshë të ngordhura. Inspektorët e shëndetit publik dhe autoritetet e veterinarisë kanë nisur punën për disinfektimin e zonave të përmbytura dhe gruposjen e bagtive të ngordhura. Këtë e konfirmoi ministri i Shëndetësisë Ilir Beqja, i cili theksoi se ekziston edhe paniku për epidemi. Me spitalet sanitar dhe me udhëheqjen profesionale të institucioneve shëndetit publik, po ndjekim nga afër të gjithë zinxhirin e mundshëm të përhapjes dhe transmetimit të sëmundjeve në gjithësi. Për fat mirë, deri tani nuk kemi asnjë rast të konstatuar. Sigurisht kemi marrë masat për filluar furnizimin e nevojshëm, edhe pse komuna kishte një farë sasi e gjendje me klor për të bërë të gjithë dezinfektimin e nevojshëm dhe ndërkohë bashkëpunojmë nga afër me shërbimin veterinar, sepse do të fillojmë patjetër edhe momentet e groposjes së bagtive të ngordhura. Autoritetet e veterinarisë, që është edhe në nënvarësi të Ministrisë së Bujqësisë, është angazhuar për gloposjen e bagtive të ngordhura në stallat e fermerëve. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti pas inspektimeve të kryera në fshatrat Ferras dhe Bishan në rrethin e Fierit ka premtuar kompensim të plot për çdo bagti dhe dëm të shkaktuar. Epizodon e kryeministrit dhe morën premtimin që të dëmshpërblejnë këta të parët. Këta dhe qëse të fillojme dëmshpërblejme, të fillojme me blektorët, se këta janë që u preken më rënd dhe mënyrë më të delë për drejtë. Si duhet një vjetë i dëmshpërblimit? Tani, ne do mundohemi që të dëmshpërblejmë 100% me blerën e tregut. Këto dhe blersojnë ekspertët, kryesoria që do marim parat, sepse unë duhet që të zëvëndsojt tufa, të arri përsëri në numër që ka pasur. Ka qenë kjo në fakt situata e përmbytjeve në jug të vendit, por edhe deklaratat e dhëna nga përfaqësues të qeverisë të cilët kanë shprehur gatishmërinë e tyre në ndihmë të këtyre banorëve në kompensimin e plotë si për bizneset ashtu edhe për shtëpitë e tyre, por gjithsesi kjo mbetet të shihet në ditët në vim. Ne do të ndalemi në një informacion nga kultura. Teatri eksperimental Kujtim Spa i Vogli ka shpallur edhe 5 fituesit e projektit Punishtja Dramatike, përmes tij synohet rigjellërimi i dramës shqipe.
Teatri eksperimental Kujtim Spahi Vogli ka shpallur edhe fituesit e projektit Punishtja Dramatike. Mes 14 konkurentëve të cilët konkuruan me pjesët e tyre dramatike, ky projekt nxori në pa vetëm 5 fitues, të cilët në dramat e tyre sillen jetën reale. Kjo fazë do jetë faza më interesante, që do jetë faza e zhvillimit të sinopsit, nga sinopsis në një tekst bazë dramatik, një pretekst dramatik, do zas besoj pak më shumë se sa një muaj, pra diku në 15-ën e dytë, në gjysmën e dytë marsit, do kemi 5 bocete dramatike të gatshme për t'ju nënshtruar një leximi publik. Drejtori i teatrit Kiço Londo deklaroi se teatri eksperimental Kujtim Spahi Vogli është përjashtuar nga restaurimi i ndërtesës, ndryshe nga ç'po ndodh me teatrin kombëtar. Mos e harroni këto dy dyert. I gjithë ky laborator do të zhvillohet tek këto dy dyert, tek këto ambiente, tek ky ambient dhe ato dy ambiente të tjera. Përmes projektit Punishtja Dramatike synohet nxitja e vënies në skenë të dramave shqipe. Aktori i famshëm Johnny Depp është celebruar për para datës së caktuar me aktoren Amber Heard. Kjo është bërë për të shmangur paparacet. Megjithatë, Depp ka deklaruar se në fundjavë do të ketë edhe një ceremoni martesore. Johnny Depp i thot po Amber Heard në shtëpinë e tij në West Hollywood, para ceremonisë së dasmës të caktuar në ishullin Bahamas këtë weekend. Sipas një gazete amerikane, Depp dhe Amber pas celebrimit kanë fluturuar për në Karajibe për pushime dhe më pas do ndalojnë në Bahamas ku dhe do zhvillohet ceremonia martesës. Për aktorin 51 vjeçar, kjo është martesa e dytë pas ndarjes me Lori Sallison dhe pas flirtimit me Vanessa Paradise me të cilin ka dy fëmijë. Çifti u shfaq bashkë në tapetin e kuq në prezantimin e filmit të Depp Mordecai, ku Amber mbante në gisht një unaz diamanti. Me informacione që vin nga arena ndërkombëtare, ne kemi mbritur edhe në fund të Info Morning për ditën e sot, me ju takim nesër në po të njëjtën orë. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim. Më 6 shkurt të vitit 1912, lindi Eva Anna Paula Braun në Munich të Gjermanisë. Ajo ka qenë bije një mësuese, ka ndjekur liceun edhe më pas për një vit një shkollë biznesi, ku ajo mbaroi me nota mesatare dhe u dallua për talentin e saj në atletik. Braun punoi për disa muaj si recepcioniste në spital dhe më pas në moshën 17 vjeçare zuri një vend pune si asistente për Henrik Hoffman. Ajo takoi në vitin 1929 Hitlerin dhe thuhet që ajo i futi një letër dashurie në xhepin e tij. Ai ju prezantua saj si Zoti Ujk. Ajo e përshkruan te Hitlerin tek miqtë e saj si një gentleman në një farë moshe i cili kishte mustaqe qesharake dhe mbante një kapele të madhe për lëkure. Të dy familjet e të rinjve ishin kundër kësaj lidhjeje dhe dihet shumë pak për dy vitet e para të lidhjes së tyre. Jati Evës kishte kundërshtime si politike, ashtu edhe morale ndaj lidhjes, kurse motra e Hitlerit, Angela Raubal, e konsideronte vajzën e re si shtres të ulët. Hitleri e ktheu më shumë vëmendjen e tij ndaj Braun pas vetvrasjes së të bijës së Angelas. Braun tentoi të vetvrite një herë në vitin 1932 duke qelluar me pistolet qafën e saj. Ajo tentoi për herë të dytë të vetvrite në vitin 1935 duke marrë mbi dozë ilaçesh gjumi. Pas rekuperimit, Hitleri u bë më i dhën pasaj duke i bler një vil. Në vitin 1936 ajo u kthye tek i dashuri në Birgov. Dihet që ajo ka ndikuar politikisht tek Hitleri. Disa historian mendojnë se ajo njihte disa detaje që shqetësonin punonjësit më të ngushtë të ri të tretë. Edhe pse ajo njihte kaq shumë detaje, kryente një jetë të thjeshtë dhe nuk dukej interesuar për politikën. Më 6 shkurt të vitit 2007 ndroi jetë aktori i madh shqiptar Kadri Roshi. Ai përfundoi studimet e larta në Prag në vitin 1951 e filloi karrierën e tij si aktor në Teatrin Popullor në moshën 21 vjeçare duke qenë një ndër krijuesit e këtij teatri. Që nga ajo kohë deri në momentin kur ndroi jetë, ai numëron në rreth 180 role në skenë dhe kinematografi, të cilat përbën një jetë të madhe artistike, kundërthurën vështirësitë e një jete prej jetimi, Çiraku, portieri kinemaje dhe deri tek aktori origjinal me portretin e njeriu të fisëm. Në Krak ka pasur gjatë gjithë kohës aktorë të brezit të tij, si Drita Pelinku, Violeta Manushi, Tinka Kurti, Reshat Arbana, Marika Kallamata e të tjerë. Nga shumë kush është konsideruar si legjenda e skenës dhe ekranit shqiptar. Në vitin 1995 është ndërruar me çmimin e karrierës në Festivalin e Filmit Artistik, në vitin 1997 me çmimin e Madh Nderit. Ai është nderi i kombit nga viti 1999. Emri i Kadri Roshit është një kolos për filmin dhe teatrin shqiptar, ku ai la figura të spikatura që nuk do të harrohen kurrë.
Më 6 shkurt të vitit 1933, sekretari amerikan i shtetit Cordell Hull shpalli ratifikimin amendamentit të 12 të Kushtetutës së Shteteve të Bashkuara. Amendamenti ndryshonte datën për fillimin e termit të presidentit dhe nën presidentit amerikan nga 4 mars në 20 janar. Sipas këtij amendamenti gjithashtu ndryshohej data e fillimit të punës së Kongresit të ri nga 4 mars që ishte më parë në 3 janar. Si nxitje për amendamentin shërbeu nevoja për ndërmarrjen e veprimeve të shpejta gjatë krizës së atëhershme të depresionit të madh. Ndonse Franklin Roosevelt u zgjodh president 3 muaj më parë, në nëntor të vitit 1933 programet e tij nuk mund të fillonin të zbatoheshin para se ai të bënte betimin si president. Më 4 shkurt të vitit 1945 në luftën e dytë botërore filloi konferenca e Jaltës. Presidenti amerikan Roosevelt, kryeministri britanik Churchill dhe lideri sovjetik Stalin u takuan për të diskutuar luftën e aleatëve kundër Gjermanisë dhe Japonisë, si dhe për të fiksuar disa çështje diplomatike. Megjithse u arritën shumë marrëveshje të rëndësishme, tensioni për Europën, si dhe fati i Polonisë çan aleancën e madhe krijuar gjatë luftës së dytë botërore mes Shteteve të Bashkuara, Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Sovjetik dhe paralajmëruan fillimin e luftës së ftohtë. Takimi u zhvillua në qytetin e Jaltës në Rusi, nga data 4 deri në 11 shkurt, ku Roosevelt, Churchill dhe Stalin vinin secili me agendat e tyre për konferencën. Për Stalinin, asistenca ekonomike pas luftës për Rusinë dhe njohja nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e sferës së influencës ruse në Europën lindore ishin objektivat kryesore. Churchill shtroi problemin e mbrojtjes së perandorisë britanike, por gjithashtu kërkoi të sqaroj statusin e pas luftës së Gjermanisë. Synimi Roosevelt përfshinte konsensusin për krijimin e OKB-s dhe mbështetjen sovjetike në luftën kundër Japonisë, menjëherë sapo Hitleri të mundej. Asnjë nga parashtrimet e Jaltës nuk u përmbushën plotësisht. I vetmi vendim i prerë ishte ai ndihmës financiare për Rusinë. Shumë çështje që lidheshin me Gjermaninë u lanë të zgjidheshin në të ardhmen. Në lidhjen e organizatës së Kombeve të Bashkuara, Stalini kërkoi përfaqësimin e 16 republikave sovjetike në Asamblenë e Përgjithshme, por u vendos vetëm për 3. Gjithsesi, sovjetikët rënë dakord i bashkoheshin luftës kundër Japonisë pas 90 ditëve nga rënja e Hitlerit. Një çështje delikate ishte statusi i Polonisë pas luftës. Trupat sovjetike ishin aktualisht në territorin polak. Ndërkohë, një qeveri prokomuniste ishte krijuar, ndërsa Stalini kërkonte njohjen e interesave ruse në atë territor. Më 4 shkurt të vitit 1943 përfundoi betejë e Stalingradit. Kjo betejë përkufizon luftimet midis forcave sulmuese gjermane dhe atyre sovjetike nga gushti i vitit 1942 deri në shkurt të vitit 1943. Si një nga betejat më të përgjakshme të luftës së dytë botërore, në Stalingrad humbën jetën rreth 200.000 ushtarë të forcave të boshtit dhe rreth 485.000 të vrarë nga ana e sovjetikëve. Pas kësaj betejë, ushtria e kuqe avancoi pa u tërhequr deri në Berlin. Generalet që morën në dorë drejtimin e ushtrisë sovjetike ishin Georgi Zhukov dhe Aleksandr Vasilievski. Adolf Hitler, si lider i Gjermanisë, i caktoi Frederik Paulusit detyrën për të mposhtur Stalingradin. Stalingradi ishte një qytet i madh, zhvilluar si një industri ashtu edhe në Hekurudha. Rëndësia e tij më e madhe qëndronte në faktin se Stalingradi ishte një pikë strategjike për të deportuar në vendet e pasura me minerale të Kaukazit. Nga ana tjetër, Josif Stalin caktoi dy generalet e tij më të mirë, Zhukov dhe Vasilievskin, në mbrojtje të qytetit. Strategjia e tyre konsistonte në krijimin e një xhepi të trupave gjermane brenda vetë qytetit. Qyteti u bombardua masivisht nga forcat ajrore gjermane. Më 4 shkurt të vitit 1631 mbërriti në Massachusetts Roger Williams, personi që ndihmoi në krijimin e traditës së lirë fetare dhe ndarjes së kishës nga shteti në Amerikë. Ai erdhi në Amerikë nga Anglia pasi besonte se kisha anglikane e Anglisë ishte tepër e ngurtë, ndërsa në Amerikë ai dhe besimtarët e tjerë mund të ushtronin besimin e tyre, ashtu siç e shikonin ata më të përshtatshëm. Në vitin 1636, doktrinarët e rrept puritan të Massachusetts e dëbuan Williams dhe pasuesit e tij nga kolonitë, pasi ata kishin refuzuar të respektonin praktikën e tyre. Ai dhe disa të përkrasit e tij shkuan në jug, ku hodhën themelet e shtetit të sotëm, Rhode Island, që u bë i njohur për tolerancën e tij fetare. Historiani Glenn LaFontaine thotë se Island u themelua mbi bazën e parimit të lirisë së ndërgjegjes, si dhe në bindjen e patundur të Roger Williams për ndarjen e kishës nga autoriteti qeveritar. Për atë kohë, kjo ishte një ide tepër radikale. Për të gjithë ekspertët politikë të kohës konsideroi pa kuptim ndërtimi një komuniteti, edhe më në fund i një vendi bazuar në këtë ide, pasi ajo nuk ishte bërë kurrë më parë, thotë historiani Glenn LaFontaine.